Do të lidhemi drejt për drejt, sepse mbahet tani konferenca për shtyp ku prezantohet mesazhi i Kishës Katolike për zgjedhjet e 25 prillit. Këtij mesazhi i peshkvit, udhëheqësit shpirtëror dëshirojnë ta ripërtrinë vëmendjen e tyre dhe dashurinë për besimtarët, njerëzit dhe dheun, që Zoti ju beson kujdesit e tyre baritor, sidomos në këtë moment të rëndësishëm dhe të mbushur me sfida njerëzore, sociale, kulturore, shëndetësore dhe zgjedhore. Pas 10 ditësh, qytetarët janë të ftuar të marrin pjesë në zgjedhjet parlamentare, domethënë të zgjedhin ata kandidat që do t'i përfaqësojnë në vendimmarrjet e përbashkëta në ndërtimin e një shoqërie, e një Shqipërie më të mirë dhe me baza dhe vlera solide për të ardhmen. Prandaj, sikurse do ta dëgjoni edhe përmes mesazhit i peshkvit, e gjykojnë mjaft të rëndësishëm pjesëmarrjen aktive në votime, sepse është një mundësi për të ushtruar bashkëpërgjegjësinë e secilit për të ardhmen e vendit dhe tonë. Dhe e drejta votës mbetet shenjë konsiderate për shoqërinë në cilën jetojmë. Partive politike dhe kandidatëve të tyre u kërkohet që të kenë parasysh sfidat e tashme dhe të ardhshme që kanë para tyre, duke mbajtur për herë të hapur mundësinë e një dialogu të respektshëm me aktorë të ndryshëm të jetës sociale, ekonomike, kulturore, edukuese dhe politike të vendit. Dhe në këtë synim të përbashkët, i peshkvint kërkojnë dhe bashkëpunimin e mediave dhe gazetarëve të tyre. Menjëherë, ja lë fjalën shkëlqësisë së tij i Zot Gjergj Meta, sekretari i përgjithshëm i Kishit dhe i peshkëve i Rrshenit. Faleminderit Don Mark, faleminderit mediave, ju punëtorëve, operatorëve mediatik që bëni një punë të lavdërueshme gjithmonë dhe është një privilegj të komunikosh me ju. Këtë herë në zgjedhjet e përgjithshme i peshkvit e kanë ndarë, ne i peshkvit e kemi ndarë mesazhin ton në 2 pjesë. Unë do t'ju them faleminderit. Unë do të skematikisht do t'ju them për pjesën e parë të këtij mesazhi që është i fokusuar tek sfidat që sipas nesh presin qeverinë e ardhshme, legjislaturën e ardhshme. Dhe në radhë të parë, sfida e parë është ajo e pandemisë së COVID-19-s, sidomos krijimi i strategjive gjatë dhe post-COVID, strategjive psikosociale që kanë bënë me pasojat e Covidit. Sfida e dytë është rindërtimi sa më i shpejt dhe i përshpejtuar i shtëpive të rënuara nga tërmeti i vitit 2019. Kërkohet në këtë rast edhe një proces zgjedhjesh transparent dhe i ndershëm. Sfida tjetër themelore e rëndësishme për ne, sipas nesh, është forcimi i institucioneve që do dalin nga reforma në drejtësi, një reformë në drejtësi që ne kemi në letër, por që duhet të aplikohet sa më shpejt dhe me guxim. Një sfidë tjetër shumë e fuqishme, e rëndësishme është ajo e braktisjes së vendit nga të rinjtë dhe nga familjet e reja. Lufta ndaj varfërisë në këtë pikë, zhvillimit të vendit në të gjitha zonat e tij, urbane dhe rurale. Arsimi, kjo pandemi, por edhe në përgjithësi arsimi në zonat e thella të prapambetura, që ka nevojë për një strategji të mirëfillt. Dhe e fundit, por jo për nga rëndësia, po pikërisht pse është e rëndësishme është lufta ndaj korrupsionit që është evidentuar edhe nga institucionet ndërkombëtare si një plagë e rëndë dhe akute e shoqërisë tonë. Prandaj, neve mendojmë që këta janë sfidat e rëndësishme me cilat duhet përballen në muajt në vazhdim, në vitet në vazhdim, ata që do të qeverisin vendin mbas datës 25 prill. Do doja t'ju lexoja shkurtimisht pjesën e dytë që është pak më specifike dhe ka të bëjë me ato rreziqe dhe probleme që mund të ketë ky proces zgjedhor sipas nesh. Dhe çfarë nuk duhet bëhet në këtë proces zgjedhor. Në vigjilje të këtyre zgjedhjeve do të donim para së gjithash si peshkvi të ftonim të gjithë qytetarët e Shqipërisë që të marrin pjesë në këtë moment të jetës demokratike të vendit.
që sipas doktrinës shoqërore të kishës është një drejtë dhe një detyrë e çdo qytetari për ta ushtruar sipas ligjeve në fuqi dhe në liri të plotë. Prandaj, pjesëmarrja në votime është një detyrim moral, pavarësisht preferencave që secili do të shprehë në kutinë e votimit. Së dyti, ashtu sikur se kemi ritheksuar edhe në deklarata të mëparshme, vite më parë, përgjatë disa viteve, me thënë drejtën, është fenomeni i shitblerjes së votës, që është një plagë e madhe që duhet zhduket me domosdoshmëri në çdo rast. Kush e shet votën me para, ka shitur dinjitetin e vet dhe të familjes tij, dhe nuk ka më zë për të kërkuar llogari. Kush e blen votën me para, duke përfituar nga varfëria ekonomike e votuesve, nuk është i denjë të ulet në karrigen e deputetit. E papranueshme, më pas është edhe fakti që bashkëngjitur shitblerjes së votës i shtohet edhe betimi mbi librat e shenjtë, mbi Bibël ose mbi Kur'an, për t'i dhënë votën dikujt pasi janë marrë para, ose pasi është premtuar një vend pune. Betimi, beja, si i themi ne, është e papranueshme në këtë rast. Gjithashtu është i papranueshëm votimi në formën e kërcënimit apo të premtimit për vendin e punës. Puna është fryt i meritokracisë dhe jo i partitizmit apo i kahjes politike. Si peshgvi, na duhet themi edhe këtë, që nuk është rasti të votohen kandidat me një të kaluar të dyshimt. Integriteti moral i kandidatit duhet të jetë një kusht i domosdoshëm që zgjedhësi të mund të zgjedhë në liri dhe në qetësi dhe me transparencë atë që don ta përfaqësojë në parlament. Këta janë disa pika, sigurisht mund të ketë edhe të tjera, por ne duam të theksojmë që qytetarët kanë të drejtë dhe detyrë të votojnë dhe të mos e shesin votën, të mos e keqpërdorin votën, të mos e japin votën duke u kërcënuar apo duke u shitur. Ky duhet të ishte një dëm i madh për individet, për familjet, për vetë vendin tonë. Prandaj, ne urojmë që me datë 25 prill secili të ushtrojë të drejtën dhe detyrën e votës, duke pasur parasysh të mirën e përbashkët, që është edhe qëllimi objektivi i çdo veprimtarie politike, e mira e përbashkët e gjithë qytetarëve. Në të njëjtën kohë ne i lutemi Zotit që me ndërmjetësinë e nanës së Këshillit Mirë, që ne katolikët e lutim si Zoja Shkodrës, që të ndihmojë shqiptarët në këto momente të rëndësishme për jetën e vendit. Ju falenderoj të gjithëve edhe një herë, ju falenderoj për punën e madhe që bëni ju gazetarët dhe shpresojmë që vendi jon të dali më i mirë nga zgjedhjet e datës 25 prill.